Cila është historia e kishës ortodokse në Shqipëri? Trevat e Shqipërisë së sotme, të shtrirë në pjesën veriore të detit Jon dhe në pjesën jugore të detit Adriatik, si dhe në Brendësi dhe në pjesën perëndimore të aksit rrugor Egnatia, merrnin pjesë drejt për drejt në brumëzimet politike dhe shpirtërore të tri perandorive të një pasqeshme, romake, bizantine dhe osmane. Qendrat më kryesore mitropolitane gjithmonë kishin përbërje shumë etnike me praninë e elementit ilir, helen dhe romak, por edhe er pasere me mbetje të tjera pushtuesish. Në bazë të jurisdiksionit kishtar të krainave të Shqipërisë së sotme, ndalojmë këto periudha. Periudha e parë daton nga vitet apostolike deri në vitin 731, gjendej në kishën vet administruese të Ilirikut Lindor nën vikariatin romak të Selanikut. Periudha e dytë nga viti 731 deri në fillim të shekullit të 11 nën Patriarkanën e Konstantinopolis. Periudha e tretë nga fillimi i shekullit të 11 deri në vitet 1767. Shumica e episkopatave në këtë periudhë gjenden në jurisdiksionin e Patriarkanës së Orit. Periudha e katërt nga vitet 1767 deri në vitin 1937 nën Patriarkanën e Konstantinopolis dhe periudha e pestë nga viti 1937 deri në ditët tona si kish ortodokse autoqefale. Ç'mund të dim shkurtimisht rreth këtyre periudhave? Krishterimi në Shqipëri është apostolik. Apostull Pavli, duke i shkruar nga Korinthi kishës së Romës në vitet 57-58 pas Krishtit, thotë sa i veproj me zedh hynor. Kështu për Jeruzalemit e përqark, e deri në Ilirik kam predikuar ungjillin e Krishtit. Deri në Ilirik, tregon se mund të përfshihet edhe Iliriku, i cili në shekullin e parë pas Krishtit, ishte provincë e Macedonisë. Kemi të drejtë të supozojmë se apostull Pavli, personalisht, ose në përmjet bashkëpunëtorve ti të ngushtë, mbolli i pari i fare në ungjillit edhe në zonën gjeografike të Shqipërisë. Një tradit thot se në Durrës apostull Pavli krijoi bashkësinë e parë të krishterë me 60 familje. Sipas një tradite të hershme, tregohet se apostulli i zonës ka qenë Shën Qezari, një nga 70 apostujt, kurse sipas një tradite tjetër që bie dakord me të, tregon se Pavli e vendosi Qesarin si episkopin e parë të Dyraut Durrësit. Dëshmi më të qartë rreth pranisë së komunitetit kishtar në Durrës e tregon martirizimi i episkopit Shën Astit në vitet 98 pas Krishtit dhe në librin e mujorës të kishës ortodokse shkruhet: në më 6 korik, Shën Asti, episkopi i Durrësit, mbarojetën e tij mbi kryq i lyer me mjalt dhe i thumbuar nga bletët. Durrësi, epidami i vjetër, koloni e hershme e Kerkirasve të ardhur nga Korfuzi, ishte porti kryesor i Adriatikut, port prej së cilës romakët hynë në Ballkan dhe me anë të rrugës Egnatia në Selanik dhe Konstantinopol, qyteti Konstantinit të Madh, i cili ishte mbret i par i krishterë. Në këto ullkryqe, ishte natyrshme të zhvillohej që në shekujt e parë të krishterimit një kishë kozmopolite e cila ndonë se vuajti në mënyrë të përsëritur pushtimet, tërmetet, zjarët, gjithmori për të rjet dhe riorganizohet. Kur perandoria romake me vdekjen e Theodosit të parë
në vitin 395, u nda në lindje dhe perëndim, territori i Shqipërisë së sotme kaloi në varësinë e krainave lindore. Deri në kohën e Konstantinit të Madh, ajo varej politikisht dhe kishtarisht nga Roma dhe më pas varej politikisht nga Konstantinopolja. Ndërsa kishtarisht mbeti në jurisdiksion e vjetër deri në vitin 731. Zonën tonë e vaditën me gjak këta shenjtorë. Shën Elefteri, episkop i Vlorës dhe Ilirikut, dhe nën atij shën Anthia në vitet 120 pas Krishtit. Shën Danaski në shekullin e 3, shën Isauli, shën Vasili, shën Inocenti, shën Feliksi, shën Ermia dhe shën Peregrini në Apolloni në shekullin e 3 pas Krishtit. Shën Trifoni nga sheqishtja e Beratit në vitin 313. Shën Donati, episkopi i Evrias, në vitet 387 mbas Krishtit. Nga aktet e sinodeve ekumenike, njohim disa episkop, Eukarin e Dursit dhe Feliksin, episkopin e qyteteve të Apollonis dhe Bylisit, që morën pjesë në sinodin e 3 ekumenik në Efes. Po ashtu dhe episkop të tjerë që morën pjesë në sinodin e 4 ekumenik në Halkidoni në vitin 451 mbas Krishtit. Në sinodin e 56, në 691 dhe në 692 në Konstantinopoj. Të tjerë në sinodin lokal të Epirit në vitin 516 e shumë të tjerë të cilut u martirizuan dhe vaditur me gjakun e tyre të shenjtë kishën katolike, apostolike që gjendej në këto treva. Po për periudhën e dytë, ç'mund të dim? Periudha e dytë nga viti 731 deri në fillim të shekullit të 11 fillon me bashkimin e Ilirikut lindor me patriarkanën e Konstantinopolis nga perandori ikonoklast Leon i III i Zauri dhe arrin deri në varësinë e disa episkopatave të Shqipërisë sotme nën kryepiskopatën autoqefale të Orit. Tronditjet në këtë vend ishin të vazhdueshme dhe popullësia krishtere përballoi prova të mëdha. Të dhënat historike të jetës kishtare të kësaj periudhe janë gjithashtu të pakta. Gjatë kësaj periudhe krijohen episkopata të reja dhe se prej të vjetrave disa mbeten të qëndrueshme, ndonse ndryshojnë vendin në renditje, ndërsa të tjera shfaqen me emra të rinj. Si mitropolit kësaj periudhe përmendet Shën Nikifori, që shfaqet në aktet e sinodit të 7 ekumenik në Nikea, dhe Lukiani, që firmos në aktet e sinodit të madh në kohën e Fotit në Konstantinopoj në vitet 879, i cili kundështonte pretendimet e papës dhe herezin filioku. Në shekullin e 10 ose në fillim të shekullit të 11, veproi dhe u martirizua Shën Joan Vladimiri, lipsanet e të cilit u ruajtën në manastirin me të njëjtin emër në rrethinat e Elbasanit, në fshatin Shën Joan. Po periudha e tretë, performimin e kryepiskopatës së Arkillës Orit në 118 pas rënies së shtetit bullgar të Samuelit, perandori bizantin Vasili i II nxori tre siligje vendim perandori për çështje kishtare, duke dhënë asaj gjithsej 32 krajina kishtare. Kështu u krijua një episkopat e pavarur shumë e madhe, nga cila vareshin edhe episkopata që bëjnë pjesë në Shqipërinë e sotme. Mitropolia e Durrësit në shekullin 11-13 vazhdon të varet nga patriarkana e Konstantinopolis. Hera e fundit, kur përmendet mitropoliti Durrësit në varësinë e Konstantinopolis, është viti 1210. Më pas, shfaqet në varësi të kryepiskopatës së Orit. Durrësi është vendi i lindjes së muzikantit bizantin Shën Joan Kukuzeli në shekullin e 12, i cili jetoi në malin e shenjtë Athos.
malin e shenjtë asketizuan dhe shënifoni nga Lukova dhe shënili nga Kanina. Pas zaptimit të perandorisë Bizantine nga Latinet në vitin 1204, duke e dëmtuar shumë këtë perandori, edhe kishën ortodokse. Zona e pirit të ri dhe të vjetër u ndikuan nga planet ekspansioniste të mbretërve Anjouin të Napolit dhe nga planet tregtare të Venedikasve. Në fundin e shekullit të 11, kisha romane katholike shtoi përpjekjet për të shtrirë influencën e saj në jug dhe veçanërisht në shekullin e 13 pas undimit latin, në vitin 1204-1274, pjesa veriore e Shqipërisë sotme u ndikua fuqishëm nga romano-katolicizmi. Pushtimi serb në shekullin e 14 shkatëroi shumë krajina. Familje shqiptare Balçaj, Topijat, Shpatat, Muzakat formojnë principata të vogla. Udhëheqësi lokal të familjes së Topijave u adorzojnë Dursin Venedikas, të cilët do ta mbajnë në kontroll qytetin nga viti 1392 deri në vitin 1501. Në fund të fazës së parë shkëlqeu figura heroike e Gjergj Kastrioc Skënderbeut, i cili me luftrat e tij nga viti 1451 dhe në vitin 1468 bëhet simboli i qendrës së fundit krishterëve ndaj Osmanëve. Së fundi, edhe Dursi bie në duart e turqëve në vitin 1501 dhe kështu kryhet plotësisht pushtimi osman. Terra Itali! Zona jugore vazhduan të varëshin nga Patriarkana e Konstantinopolis. Gjatë periudhës së sundimit osman, problemi më serios për kishën ishte kthimi i vazhdueshëm masiv në musliman. Më shumë ndikohet popullsia shqiptare përveç të tjerave edhe për arsye të mungesës së literaturës së krishterë në gjuhën amtare shqipe. Në zonën bregdetare të Imarës, vepron misione të ndryshme propagandistike romano-katolike. Për mbështetjen e ortodoksëve nga shekulli 17, në shumë zona ndërtohen manastire të reja, të cilat shndrohen edhe në qendra të qendresës ortodokse, si për shembull manastiri i Ardebucës, Ardenicës. Apollonis Ioan Prodromit në Voskopoj. Gjatë kësaj periude, shumë klerik punuan me entuziazëm për përforcimin e ortodokse. Nga këto shquhet prifti murg, nektar terpo nga Voskopoja, aktivitetit të cilës shtrije në zonën e Beratit të Shpatit nga viti 1710 dhe në viti 1730. I përndjekur, ai u strehua në Itali, u botoi veprën e tij besimi për ndaluar islamizmin e ortodoks. Në shumë vende të Shqipërisë së Jugut, qendrat ortodokse fuqizohen me organizimin e kishave dhe ngritjen e shkollave. Një nga qendrat e rëndësishme ishte Voskopoja, e ndërtuar në një rrafshnal të vështirë për të shkuar. Në shekullin e 18 ajo kishte rreth 60,000 banorë dhe njohu një lulëzim të manitshëm ekonomik dhe shpirtëror. Famë të madhe morën akademia e re, biblioteka dhe shtypshkronja e saj. Dhe në vitin 1670, Voskopoja varej drejt për drejt nga kryepeshkopata e Orit. Më pas hyrin në mitropolinë e Koçës. Pas plaçkitjes që u bë në vitin 1771, filloi rënja e saj që arriti kulmin në vitin 1916, u doq nga qet Kaçakësh. Që të shmangin islamizmin dhe në të njëjtën kohë të mbani identitetin e origjinës së tyre të krishterë, grupet e robëruara në shumë vende të perandorisë osmane preferuan të bëhen kripto-krishterë ose krishterë të fshehtë. Në jetën e tyre publike shfaqeshin me emra musliman,
dhe sidheshin si të tjilë, por në jetën e tyre familjare, mbani traditat e tyre ortodoxe. Në Shqipëri, shëmbulli tipik i kripto-krishterve, ishin toskët e shpatit, zonë malore e Elbasanit, dhe ky fenomen zgjati nga fundi i shekullit të 17 deri në fund të shekullit të 19. Nuk munguan dëshmorë të ri, Oshënar Nikodimi në vitin 1722, i cili përmendet nga Elbasani, por është nga Vidhkuqi, i cili u martirizua në Berat. Shëmbulli i martirizimit të tij ndaloi kthimin në islamizëm të fshatrave përreth. Kristo Kopshtari, Arvanitesi, u martizua në Konstantinopolj në vitin 1728. Po periudha e katërt fillon në vitin 1767 deri në vitin 1937. Kjo periudhë shtrihet nga shfuqizimi i statusit të autoqefalisë së kryepeshkopatës së Ohrit deri në dhënien kanonike të statusit autoqefalisë kishës ortodokse të Shqipërisë. Ngjarja e veçantë në këtë periudhë është formimi i shtetit shqiptar në vitin 1912. Figura më e madhe kësaj kohe ishte Shën Kozmaj Jetolis, i cili veproi në këtë zonë nga viti 1775 dhe në vitin 1779, duke përfunduar veprimtarinë e tij misionare dhe historike me martirizim në vitin 1779 në Kolkondas të Fierit në zonën e Beratit. Dhe fre Berat dhe gëzohu me besë shpresë sot, se mba në gjithë sarin e dëshmorit e shenjtëm dhe mjekut an argjent Kozma që nderoj kishën tonë me lavdërim dhe na stolisi altarin si meshetar dhe si mburje e murgjërve. Më pas, një tjetër shenjë, Nikita Arvaniti, nga vëndet e Arvanitias, ndoshta nga shpati, predikoi Krishtin dhe u martirizua në zonën e Serës dhe Drama në Greqi në vitin 1809. Gjatë shekullit 17-19 u bën përpjekje për përkthimin e shkrimit të shenjë. I pari që përmendet është prifti murg Grigor Konstantinidhi, më pas mitropoliti Durrësit, i cili përktheu dhjetën e re dhe të vjetër me gërma të një alfabeti shqip që e kishte shpikur vetë. Fatkesish, ky përkthim humbi. Në shekullin 19, Grigor Gjirokastriti, episkopi Evjas, botoi një përkthim të dhjetës së re në shqip me gërma greke. Më vonë dolën përkthimet e Konstantin Kristoforidit në Gegrisht në vitin 1869, dhe në Toskorisht në vitin 1879 me gërma greke. Që mund të themi për zhvillimin e artit kishtar gjatë shekujve në vendin tonë? Në artin kishtar përfshihen arkitektura, ikonografia, mozaikët, miniaturat dhe çdo gjë tjetër që përdoret për zbukuruar tempullin dhe për të celebruar shërbesat fetare. Mund të themi se ajo ndahet në tre periudha. Periudha paleokristiane, shekulli 4 dhe mesi shekullit të 8, periudha bizantine, mesi shekullit të 8 dhe mesi i shekullit të 15, periudha pas bizantine dhe sundimi turk 1501 dhe në vitin 1912. Që mund të themi për arkitekturën? Gërmimet arkeologjike të dekadave të fundit në zonë dritë, kryesisht monumente që përkasin shekullit të 5 dhe të 6, ato ndodhen në shumë treva të Shqipërisë, në Elbasan, Durrës, Apolloni, Antigone, Balç,
Lin, Sarand, Butrin. Ato janë bazilika, gjithashtu ruajnë edhe pagzimore paleokristiane, siç është ajo në Butrin, më e bukura dhe më e kompletuar. Edhe në periudhën bizantine në shekullin e 10 ndërtohen shumë kisha. Paraqiten forma të reja të ndërtimit kishtar, duke patur një shtrirje më të gjerë në territorin e vendit. Kryesisht në këtë periudhë përrohet një tip i ri i kishës në formë kryqi, të brendashkruar në kupol. Një shembull karakteristik është kisha e Labovës së kryqit e shekullit të 10 me vlera të veçanta artistike. Ose si Marmiroja në Vlorë, ose si manastiri Fjetja e Ylincës Zvërnec. Kisha e Shëntriadhës dhe Tërshenjta e Vllahernës janë kishat të njëjtit stil. Një monument i veçantë bizantin, si nga kompozimi arkitekturor dhe ai dekorativ, është kisha e Shën Nikolës në Mesopotam, ndoshta e shekullit të 13. Në periudhën pas bizantine, ndërtimi i kishave u ndërpre plotësisht me fillimin e pushtimit osman. Në shekullin e 16, paralelisht me qytetet tjera, zhvillohen qytetet e reja në zona malore si Voskopoli, Voskopoja, Vidhkuqi dhe Nica, ku dhe ndërtohen kisha që është quen për nga thjeshtësia arkitektonike dhe modestia e formës së tyre. Në shekullin e 18 ndërtohen më shumë kisha me dekoracion dhe arkitekturë të përmirësuar. Rëndësi jepet kryesisht ambientit të brendshëm, që stolicej me afreske agjiografike. Dersa nga jashtë, ndërtesa mbetet e thjesht, që të mos provokoi pushtuesit që kishin tjetër besim. Në këtë shekull kemi një zhvillim të konsiderueshëm shoqëror. Fuqizimin e feudalëve shqiptar dhe situatë relative qetë politike. Në të njëjtën kohë, kthimi në musliman dhe ligjet e rrepta ndalonin ndërtimin e kishave të krishterë. Prandaj në qytete dhe në fshatra kisha ndërtohen në mënyrë të tillë që të përzihen arkitektonisht me shtëpit. U ndërtuan kisha pothuajse në çdo fshat të myzëqes. Nga shekullin 19 ruajnë gjermësot pa kisha, si ajo e Shën Nikolës në Toshkës, viti 1811, dhe kisha e Shën Kozmaj në Kolkondas të Fierit, viti 1814. Po për mozaikët, që mund të themi? Bashk me monumentet arkitektonike, ruajnë dhe mozaik me vlerë. Në Tiran, Arapaj të Durrësit, Bylis, Sarand, Antigone dhe tjerë. Disa mozaik duken disi të thjeshtë,
Megjithatë, ata kanë një vlerë të madhe artistike, si për shembull mozaiku rrethor i Butrintit. Mozaikët e vetëm mural që janë gjetur deri tani janë ato të kishës së vogël të amfiteatrit të Durrësit, ku paraqitet Shën Stefani, një figurë perandoreshe, ndoshta i përket të Tërshendës Mari, kryeqit dhuruesit që paraqesin mjaft ngjashmëri me mozaikët e Selanikut. Po për miniaturat, ç'mund të themi? Modeli më të hershëm të ikonografisë e përbëjnë miniaturat e kodikut të famshëm të Përpur të Beratit, një dorëshkrim i ungjillit ndoshta i shekullit të 4, shkruar me gërma të mëdha. Miniaturat dorëshkrime datojnë nga shekulli i 9 deri në shekullin e 14 dhe shquhen për bukurinë e shkrimit me gërma të arta. Ç'mund të dim për ikonografinë në kishën ortodokse në Shqipëri? Ikonat më të vjetra në Shqipëri i përkasin shekullit 12, 13 dhe 14. Ikona e Tërshendës Maria Odhigitria në mborje të Korçës dhe e Tërshendës në Blasti në shpellën e liçenit të Prespës së Madhe. Mjaft mbreslënëse është imazhi i kryeqit Mikael në kishën e mborjes në Korçë, shekulli 14. Modele mjaft me vlerë të afreskëve, pikturave murale bizantine, kanë mbijetuar në vëndet të izoluara si shpela në Vlastonjë, Letmi dhe Kalmet, pran Lezhës, shekulli i 12. Nga piktorët më të shquar ikonograf, në periudhën pas Bizantine është Onufër Neokastriti nga Elbasani, shekulli 16. Duke vlerësuar me gjenialitet të gjitha traditat e më pashme, shfaqet si ikonografi më i rëndësishëm i Shqipërisë, ky artist i madh i familiarizuar me traditën bizantine, asimilon në mënyrë krijuese arritje të suksesshme të artit perëndimor të kohës së tij. Shpirti artistik i Onufrit formoi një shkollë ikonografie në Shqipëri, e cila do ta quanim Shkolla e Beratit. Ata që pasuan atë ishin Ibiri i Nikodha dhe Joani, të cilët pasi u mësuan prej tij, nuk shkëlqyen si ai. Më vonë, Onufër Qiprioti dhe anonim të tjerë që pikturuan kisha në zonat të ndryshme të Shqipërisë, të cilët janë ndikuar nga ai, por pa arritur dot në lartësinë e tij. Midis ikonografëve vendas të shekullit 18 dhe 19, quhet David Selenica nga Selenica e Kolonjës, Konstantin Shpataraku nga Shpati i Elbasanit, Konstantin dhe Athanas Zografi nga Korça, por edhe të tjerë. Të gjitha këto thesare të vyra ortodokse të këtij rajoni, skajor perëndimor të perandorisë bizantine dhe më vonë të perandorisë osmane, mbeten pasuri kulturore të Shqipërisë, por edhe në përgjithësi monumentet të krimtarisë artistike ballkanike dhe evropiane, duke dhënë një zhvillim shpirtëror dhe kulturor të gjithë vendit, duke treguar se në këto vende banonin njerëz të qytetëruar me dashuri për Zotin edhe për jetën. Si i u dha autoqefalia kishës ortodokse në Shqipëri? Me krijimin e shtetit shqiptar 1912, filloi një fazë e re për kishën ortodokse me arritjen e pavarësisë politike, ushtrua me ngulm kërkesa e pavarësisë e gjithë komuniteteve fetare nga qendra. Flamuri shqiptar me origjinë bizantine u ngrit dhe u valvit në shumë treva shqiptare. Rol vendimtar luajti diaspora shqiptare në Amerikë dhe Evropë, me shoqatat e tyre të ndryshme, si për shembull Shoqëria Drita e themeluar në Bukuresht në vitin 1886,
Veçanërisht e rëndësishme ishte veprimtaria e Fanolit, i cili përktheu shumë tekste shqiptare në shqip, duke këmbgulur që këto të përdorshin në adhurim. Më pas ai zuri vend drejtues, fillimisht në Kishë si mitropolit i Durrësit dhe më pas në shtetin shqiptar si ministër i jashtëm dhe kryeministër në vitin 1924. Kisha Ortodokse e Shqipërisë u bë shpall autoqefale fillimisht nga Kongresi i Beratit në datën 10-12 shtator të vitit 1922. Në kongres u caktua Këshilli i Lartë Kishtar që do të drejtonte përkohësisht Kishën. Në shkurt të vitit 1929 u formua Sinodi i Shenjtë. Më 29 qershor 1929 në Kongresin e dytë Kleriko-Laik, që mbajt në Korçë, u votua Statuti i Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë. Patriarkana Ekumenike refuzoi të pranonte këtë veprim jo kanonik, por u tregua e gatshme për dhën vetë administrimin dhe paralisht përdorimin e gjuhës shqipe në adhurim, predikim dhe në arsimin kishtar. Që të normalizoheshin marrëdhëniet me Patriarkanën Ekumenike, u mblodh në Korçë në maj të vitit 1936 Kongresi Kleriko-Laik me pjesëmarrjen e përfaqësuesve nga të katër diocezat krajinat kishtare. Kongresi kërkoi falje nga Patriarkana, u bën bisedime në Athinë dhe më 13 mars të vitit 1937, një komision i përbërë nga shqiptar shkoi në Konstantinopoj për të rregulluar përfundimisht çështjen. Patriarku i asaj kohe ishte Benjamini i parë. Kjo anomali e zgjatur kishtare ishte shumë e vështirë dhe jo e favorshme për zhvillimin e jetës kishtare ortodokse të Shqipërisë. Kleri vuajti mjaft si rezultat i trysnive të ndryshme dhe vështirësive ekonomike. Populli mbeti i përçarë për një kohë të gjatë, duke qenë se trazirat kishin përmasa kombëtare të komplikuar. Nga rëmuja u përbojqen të përfitonin grupe uniate dhe protestante. Kur u bë njohja kanonike e autoqefalisë? Njohja kanonike e autoqefalisë nga Patriarkana Ekumenike u bë në kohën e Patriarkut Benjamini i parë. U hap një periudhë e re për Kishën e Shqipërisë. Më 17 prill të vitit 1937 u dha tomos i patriarkal dhe sinodal mbi bekimin e autoqefalisë së Kishës Ortodokse në Shqipëri. Sinodi i parë pas zgjidhjes në Patriarkanë Ekumenike u formua nga kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, im Zot Kristofor Kisi, episkopi i Korçës Evlogji Kurila, episkopi i Beratit Agathangeli Çamçe dhe episkopi i Gjirokastrës Pandelemon Kotoku. Po pushtimi italian pati ndikim? Me hyrjen e ushtrisë italiane më 7 prill të vitit 1939, Shqipëria u bë pjesë e Italisë fashiste. Si rrjedhori u vënë në zbatim dhe plane për bashkimin analog fetar. Paralelisht me vendosjen e urdhrave misionar katolik në jug të vendit, ekzistonte edhe plani strategjik i thidhjes së ortodokse me anë të uniatizmit, që thot ritual greko-bizantin nën autoritetin e papës. Kapitullimi i Italisë në vitin 1943 i shkatruan plotësisht planet e Kishës Romano-Katolike me uniatizm. Po mbas luftës, kush ishte vazhdimësia e Kishës? Pas largimit të gjermanëve në nëntor të vitit 1944 në Shqipëri u vendos regjimi ateist, komunist, më i egër. Dhe filloi përsekutimi fetar. Klerikët rronin me këtë nostalgji dhe mbanin barutin e fatë në këto armë të sheura prapakryqeve dhe ikonave. Ky përsekutim ishte gjatë 23 viteve. Në 23 vitet e para të atij regjimi, që kishte formë klasike ashtu si në Rusi, edhe në vendet e tjera të Ballkanit. Më 25 dhjetor të vitit 1948, kryepeshkop Kristofori u detyrua të largohej dhe kryepeshkop i ri u vendos Paic Vodica, që në atë kohë ishte episkop i Korçës. U lejua gjithashtu të mbahet nga data 50 shkurt, Asambleja Kleriko-Laike e Kishës Ortodokse, që do të votonte statutin e ri, i cili në disa pika përmirësoi statutin e vitit 1929. Kryepeshkopi kanonik Kristofori u mbajt në arrest shtëpie dhe më 19 qershor të vitit 1958 u gjet i vdekur. Sipas versionit zyrtar, pësoi atak kardiak, por në të vërtetë u vdiq nga torturat. Në mars të vitit 1966, vdiq Paisi,
dhe në prill të vitit 1966 erdhi në front kryepeshkop Damjani. Në atë kohë filloi përpjekja për në përkëmbjen e fesë të përfaqësuesve të saj. Si shtam, u elmua im Zot Kristofor Kisi, ku shkatohet Ad Gjert Suli, des në burg Ad Josif Papa Mihali. Dënuar me burg im Zot Visarion Gjuvani, im Zot Irine Banushi, Ad Kozma Qirjo, edhe plot e plot të tjerë që u kallën dhe u kalbën burgjeve, në përqelit e vdekjes, duke u martirizuar në jetën e tyre, se besuan dhe dëshmuan besimin ortodoks, që regjimi e shikonte si penges dhe akuz për blasfemin dhe degenerimin e ti. Në këto martirizimi ishin jo vetëm klerik, por edhe laik besimtar. Kjo tresni diabolike me burgime, internime dhe vrasje të besimtarve klerik e laik donte të shuante flakën e besimit dhe përfundimisht më 4 prill të vitit 1967 u dha sinjali për persekutim të plot. Me një dekret të publikuar në 22 nëntor të vitit 1967, Shqipëria u shpall zyrtarisht vend i parë ateist në botë dhe në histori, në cilën u ndalua me kushtetuar çdo shprehje fetare. Ideologjisë së huaj, paradigmave të fetare, dogmave të këtë mendojnë, propozojnë, diskutojnë gjallërisht. Aksioni nisur kundër fesë dhe zakoneve të prapanike kërkon formim të mirë ideologjik. Rinia shprej mendimin e lirë të pjekur se feja, kisha dhe kleri janë një mishi huaj në trupin e shëndosh të rendit tonë shoqëror, prandaj ato duan demaskuar, duen flakur tej. Lufta kundër ideologjisë fetare u fut edhe në familje. Këto ikona dhe libra fetare janë bërë të padurushme e të neveriqme për ne. Qindra kisha u rafshuan, të tjera u kthyen në fabrika, magazina, stalla, kinema dhe klube. Pothuajse gjithë manastirët u shkatëruan dhe u kthyen në kazerma ushtarake. Në këtë kohë kisha e Shqipërisë përveç kryepeshkopatës kishte edhe 3 peshkopata: 19 zëvendësi arkieratike, 330 enori dhe 25 manastire. Klerik dhe ju oqen rasot. Shumë prej tyre u burgosën ose u internuan. Me dystyre ishte kryepeshkop Visarioni, i cili u burgos edhe ndimës episkopi Apollonis Irine Banushi po ashtu. Kryepeshkopi Damjani nuk u përndoq, a i vdiq në shtëpinë e tij në Pogradec të vitit 1973. Në këtë persekutim përgjithshëm të përndjekur dhe përndjeksit, i përkisin gjithë komuniteteve fetare të Shqipërisë. Kriminal si ty dhe thika si kjo jotja nuk do të mundin kur të ndalin vërshimin ton përpara. Ky persekutim fizik, por edhe propagandues, zgjati deri në gulçimat e fundit të sistemit ateist-komunist. Pashta një djalëza me kryq. Këtu, të varur. Po mirë, që mërë ti? Për ndërë, tha mërë dhe i zorë, tha se do zhiesha me te. Se kuptoj, për pëse të vi zorë dhe pëse do zhiesh? Do zhiesh, do të thotë, unë do të japë urdhër, hiqe, që anë i birqeni. Ja më shokë, zdo e maj kryqinej. Por e keqja nuk është e përjetshme. Ajo prish veten e saj dhe është e destinuar të humbas, edhe kulti i njeriu perëndi perëndoi nga protestat e popullit të shumëvojtur. Në nëntor të vitit 1990, qeveria shqiptare, e ndikuar nga ndryshime ndërkombëtare, vendosi të zbus masat kundër fesë. Njerëzit filluan të kërkonin Zotin, që e kishin haruar, duke thirrur emrin e tij, se e vetmja shpresë
duke ndezur qiriun e besimit në këtë errësirë të gjatë ateiste. Si u bë riorganizimi i kishës mbas sistemit ateist komunist? Iniciativën për riorganizimin e kishës së Shqipërisë e mori Patriarkana Ekumenike me një sër vendimesh vendimtare. Në janar të vitit 1991, Patriarku Ekumenik Dhimitri dhe Sinodi i Shenjtë i Patriarkanës caktuan profesorin e Universitetit të Athinës, episkopin e Andrusës, drejtorin e përgjithshëm të shërbimit apostolik të Greqisë dhe vëzhguesin e Mitropolisë së Shenjtë të Irinopolit, Imzot Anastasin, i cili ishte në mision apostolik në Afrikë, ashtu si Zoti urdhëroi apostullit: shkoni në të gjithë kombet dhe përhapni lajmin e mirë. Si shërbëtor i bindur i kishës së Zotit, ai erdhi si eksark patriarkal i Patriarkanës për të takuar me ortodoksët dhe me autoritetet e vendit. Pas kundërshtimeve shumë mujore të shtetit shqiptar, eksarku i dërguar i Patriarkanës arriti më 17 korrik të vitit 1991. Populli e priti me gëzim si ëngjël nga qielli, por pamja që vendi afronte ishte e zymt dhe jo mikpritëse. Gjatë udhëtimit të tij në vend, konstatoi shkatrimin e tëmërshëm që kishte shkaktuar përndjekje e pamëshirshme. Ishin shkatruar 1608 kisha dhe manastire. Një shkatrim i pashëmbull duke shkatruar historinë, kulturën, artin dhe duke lënë një njollë turpi dhe marrëzie në historinë e këtij populli, por edhe një vakum kulturor. Veprimi i parë i eksarkut ishte krijimi një strukture thelbësore kishtare për përfaqësimin e kishës lokale. Për informimin e strukturës kishtare, eksarku mblodhi asamblenë e përgjithshme kleriko-laike më 1 dhe 2 gusht të vitit 1991, me pjesëmarrjen e 15 klerikëve të mbetur dhe 30 laikëve nga të gjithë diocezat e Shqipërisë, në të cilën u studiua gjendja pas regjimit komunist dhe perspektiva. Në fund u zgjodhën 4 këshilltar epitrop arkieratik dhe këshilli përgjithshëm kishtar me 13 pjesëtar. Përfaqësia e kishës së Shqipërisë vizitoi Patriarkanën Ekumenike më 5 dhe 8 qershor të vitit 1992 dhe për herë të parë pas persekutimit kërkoi zgjidhjen e eksarkut të Patriarkanës si primat të kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë. Sinodi i Patriarkanës Ekumenike me iniciativën e Patriarkut Bartolomeo për rikrijimin e kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë zgjodhi më 24 qershor të vitit 1992 me vota unanime kryepeshkop të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë, mitropolitin e Andrusës, Imzot Anastasin, si dhe 3 mitropolitë të tjerë. Presidenti i Shqipërisë i asaj kohe, Sali Berisha, deklaroi se pranoi vendosjen e kryepeshkopit Anastas, por nuk bëi fjalë të diskutojë që të pranohen të gjithë mitropolitët ortodoks të Shqipërisë me origjinë greke. Kryepeshkopi i ri u furnizua në kishën katedrale të Tiranës më 2 gusht të vitit 1992, në praninë të gjithë përfaqësuesve klerik dhe laik të krainave të Shqipërisë. Atë ditë në kishë pati dhe një gjoja kundështim nga disa njerëz, të cilët nuk kishin lidhje fare me kishën ortodokse, por të feve të tjera, aq më tepër me një dëshirë antikrishtere. Por ajo zhurmë dobët e tyre u mbyt nga duartërkitjet dhe broritat e popullit, të cilët thanë që duam Anastasin kryepeshkopin ton. U shkua dhe u zgjodh me vota unanime, irësia e ti, mitropoliti Andrusës Imzot Anastasi. Qarqet e caktuar shqiptare tentuan ta dëbonin atë në një sër mënyrash akoma edhe përgatitje projekt ligjesh. Qëndrimi i kryepeshkopit Imzot Anastas ndaj kundërshtarëve të tij është duke thënë se ata na qellojnë me gur, po ne do t'i mbledhim këto gur dhe me këto gurë në ndërtojmë një kishë. Sëjnë përëndim,
tim, shenjë tim. Në një mbledhje të jashtëzakonshme kleriko-laike në Durrës, më 21 janar të vitit 1993, të gjithë përfaqësuesit deklaruan një zëri se nuk bëhej fjalë të toleronin diçka të tillë. Populli krishter nuk mund binte më në grackat e demagogëve komunist dhe antikrishter, prandaj e mbrojti kryepeshkopin im Zot Anastas si të dërguarin e Perëndis dhe angjëllin mbrojtës të kishës edhe bekim për vendin. Përfundimisht, pas diskutimeve këmbgulse midis Patriarkanës Ekumenike, Kishës Autoqefale të Shqipërisë dhe autoriteteve shqiptare, nga nëntori vitit 1997 deri në korrik të vitit 1998, çështja e formimit të sinodit të shenjtë u arrit me pranimin e skemës që ai të përbëjë nga dy priftërim me origjinë greke dhe dy me origjinë shqiptare. U furnizua mitropoliti Beratit Ignati me origjinë arvanitase nga Thiva dhe mitropoliti Korçës u zgjodh arqimandrit Joan Pelushi dhe episkopi Apollonis u zgjodh ekonomi At Kozma Qirio, i cili fjeti më 12 gusht të vitit 2000. Fronëzimi i mitropolitit të Gjirokastrës u bë më 26 nëntor 2006, i cili kishte 15 vite shërbim si zëvendës mitropoliti Gjirokastrës. Kurse, episkopi Ndimës, Hersin Nikola, u i rotonis në 19 nëntor 2006, mori titullin episkopi Apollonis. Episkop Andoni u erotonis në 21 nëntor 2006 me titullin Episkopi i Krujës. Sinodi i shenjtë i kishës përbëhet nga këta antarë. Kryepeshkopi im Zot Anastasi, mitropoliti i Beratit Irsia e tij im Zot Ignati, mitropoliti i Korçës Irsia e tij im Zot Joani, mitropoliti Gjirokastrës Irsia ti im Zot Dimitri, episkopi Apollonis Irsia ti im Zot Nikola dhe episkopi i Krujës Irsia ti im Zot Andoni dhe kryesekretari i sinodit Atiani Trebicka. Nga 3-4 nëntori 2006 në manastirin e Shenavlashit në Durrës, u mblodh asambleja e veçantë kleriko-laike e Kishës Ortodokse Autoqefale Shqipërisë, e përbër nga 257 përfaqësues, ku morën pjesë të gjithë klerikët, e cila studioi dhe pranoi unanimisht statutin e ri të kishës. Më 6 nëntor u mblodh sinodi i shenjtë i cili miratoi statutin e Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë. Statuti i ri i kishës është një statut me frymë kishtare në dobi të kishës dhe të popullit Perëndis, ndryshe nga statutet e parë, të cilët ishin në influencën e pushteteve të asaj kohe si të mbretit Zog dhe të qeverisë komuniste. Më 24 nëntor të vitit 2008 u nënshkrua sipas Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë marrëveshja për rregullimin e marrëdhënieve të ndërsjellta midis Kishës Ortodokse Autoqefale Shqipërisë edhe Këshillit të Ministrave, që në vazhdim u ratifikua nga Kuvendi i Shqipërisë dhe u bë ligj i shtetit shqiptar. Kisha Ortodokse Autoqefale Shqipërisë nga vitin 1991 deri në vitin 2011, pavarësisht nga mundimet dhe trazirat e përgjithshme politike të shoqërore dhe rënimi ekonomisë së vendit, realizoi ndërtimin e 150 kishave të reja. Restaurimin e 6 kishave monumente e kulture, dhe riparimin e mbi 160 kishave të tjera. Në
ndërtuan shumë objekte për strehimin e selive mitropolitane, shkollave, klinikave, ateljeve, të vepër ndërtuese që numëron 450 ndërtesa, ju ofrua mundësi punësimi mira njerëzve. U tregua kujdes për arsimimin e brezit të ri të priftërinjve shqiptar. U themelua Akademia Ortodokse Teologjike, u arsimuan 3 episkop dhe 140 klerik të shtetësisë shqiptare. Kryuan dhe funksionojnë shtyp shkronja. Punishte e qirive. Punishte e punimit të drurit. Ateljet të ikonografisë dhe restaurimit të ikonave. Është bërë një punë intensive në fushën e përkthimit dhe të botimit. Me një gazetë mujore, revista për të rritur, fëmijë dhe të ri dhe me 10 libra. Në periudha krizash, politiko-sociale, në vënd u dha një ndim në mbledhjen dhe shpërndarjen e mira tonëve ushqime, ilaçe dhe veshmbathje për lehtësimin e familjeve të varfëra dhe refugjatëve, sidomos në kohën e refugjatëve që vinin nga Kosova, të cilët u shprehen se ne i dinim ndryshe krishterët, dhe tani po i shohin se ata njerëz që vërtet na duan. Në fushën e shëndetit, një rëndësi të veçantë ka qendra mjekësore diagnostike në Tiranë me 24 specialistë, me një personel të shkëlqyer mjekësor, me aparatura mjekësore krejtësisht moderne, me mbi 900.000 vizita. Poliklinika të tjera janë hapur në Kavaj, Korçë, Lushnjë dhe Jorgucat. Në fushën e arsimit, përveç 3 shkollave të mesme, 2 kishtare dhe 1 teknike, u themeluan 17 kopshte në qytete ndryshme. 3 shkolla 9-vjeçare dhe 2 institute të formimit profesional dhe Universiteti i Logos. U kultivuan marrëdhëniet harmonike me komunitetet e tjera fetare, duke mbështetur tolerancën fetare dhe bashkëekzistencën, duke thënë se vajin e kandilit të fesë të mos e përdorim për të ndezur zjarrin e urrëties fetare. Kisha jonë u bë antare e konferencës së kishave evropiane, të Këshillit Botëror të Kishave, të Konferencës Botërore për Fenë dhe Paqen, dhe është aktive si ambasadore shpirtërore e Shqipërisë në ambientet fetare ndërkombëtare, të cilat deri tani nuk kishin kurfar njohje për atë. Me të gjitha këto, Kisha Ortodokse u shfaq si faktor shpirtëror dhe zhvillimi në Shqipëri. Tërshenjtëria e tij, Patriarku Bartolomeo, mbas vizitës në Shqipëri, tha se në qovë se doni të shikoni një mërkulli në ditët e sotme, shkoni dhe shikoni ringjalljen e Kishës Ortodokse në Shqipëri. Kristi u ngjall. Vërtet u ngjall. Kristi u ngjall. Vërtet u ngjall. Kristi u ngjall. Ecin përpara me dritën e ngjalljes dhe fuqinë e shpirtit të shenjtë.